Nishtemi. Nga Durrësi, ku kërkoi mbështetjen e listës së Partisë Demokratike për Këshillin Bashkiak, Engeleda Libea i lëshoi akuzat të forta ndaj Sali Berishës. Duke hequr një paralele mes non gratës së Dakos dhe Berishës, kreu i Partisë Demokratike tha se mungesën e veprimit të drejtësisë ndaj tyre e dikton kryeministri Rama. Ata që na udhëheqin drejt vlerave të lirisë dhe demokracisë, të qytetërimit euroatlantik, kanë shpallur zyrtarisht non grata, sipas llogarive të mia se mund të jenë edhe më shumë, 6 qytetarë shqiptar, njëri është në Durrës Vangjush Dako dhe tjetri është në Tiranë kryetarin historik, ish kryetarin historik Partisë Demokratike Sali Berishën. Por askush nuk i prek. Drejtësia nuk merret me ta. Dhe a dini pse? Ka vetëm një shpjegim. Sepse i mbron Edi Rama. Sipas Sali Beajit ka një kusht themelor për largimin e Ramës nga pushteti, që është ikja bashkë me të edhe e Metës me Berishën, pasi sipas tij ata të tre mbajnë njëri tjetrin në politik. Për ta rrëzuar Ramën dhe regjimin e tij nuk mjafton të thuash Rama ik, Rama ik, Rama boll volle ik. Jo, për të rrëzuar një regjim si ky i Ramës, duhet një opozit tjetër nga ajo opozita e posterit. Shqiptarët e dim gjithë kërkojnë një opozit të pastër. Ky është ndryshimi dhe ky është pretendimi që duam të sjellim ne në Partinë Demokratike.